Arra esëll, receta që bën mrekullinë për shëndetin e trurit tuaj. Të mbushura me proteina, fibra dhe shumë vitamina gjithashtu dhe minerale, nuk është befasuese se përse shumë njerëz pëlqejnë konsumin e ushqimeve të shëndetshme. Arrat janë pjesë e pashmangshme e shuajtjeve të mëngjesit. Por nëse jeni duke kërkuar një mënyrë të shijshme dhe të shpejtë për të mbushur veten me energji gjatë gjithë ditës, rrisni sasinë e proteinave dhe fibrave që konsumoni, duke ngrënë arra gjatë ditës. Në fakt, arrat janë të mira për shëndetin e përgjithshëm dhe konsumi i tyre në mënyrë të rregullt do të japë energjinë e munguar dhe do të nxisë një funksion më të mirë të kujtesës suaj. Studimet tregojnë se konsumi i arrave në dietën tuaj të rregullt mund të pasurojë edhe organizmin me magnez, kalium, hekur, zink, vitaminën A dhe B. Studiuesit tregojnë se përfshirja e arrave në mënyrë të rregullt gjatë sezonit mund të nxisë një kujtesë më të fortë dhe të evitojë gjithashtu shkaqet e harresës.